Tema 2. Shqipëria gjatë tranzicionit për në demokraci, 1990-2013. Ndryshimi i regjimit. Zgjedhjet e reja, të parakoshme, të lira, demokratike dhe pluraliste, u mbajtën në 22 mars 1992. Gjatë fushatës elektorale, partitë politike prezantuan programet e tyre elektorale. Partitë kishin rrugë të ndryshme drejt ndryshimeve. Partia Demokratike, në ndryshim nga Partia Socialiste, parashikonte transformime të shpejta dhe radikale për vendosjen e demokracisë dhe zhvillimin e ekonomisë së tregut lirë. Zgjedhjet e 1992-shit u fituan nga Partia Demokratike. Pas dorëheqjes së Ramiz Alis si president, Parlamenti i ri votoi si president Sali Berishën, kryetarin e Partisë Demokratike. Vendi karakterizohej nga mungesa e shtetit ligjor, pasiguria, mungesa e ushqimeve, ndërmarrje të mbylluara e të shkatëruara nga papunësia, inflacioni. Ndaj vitet 1992-1996 karakterizohen si një periudhë transformimesh dhe ndryshimesh të mëdha në fusha të ndryshme. Në vend filloi ngritja e institucioneve demokratike dhe procesi i dekomunistizimit. U spastrua administrata nga ish udhëhecit komunist, veçanërisht në Ministrinë e Mbrojtjes dhe asaj të brendshme. Nga ana tjetër, lufta politike në parlament ishte shumë e ashpër. Këto tensione politike dhe shoqërore e bënin më të vështirë luftën kundër korrupsionit dhe padrejtësive. Pushteti gjyqësor ishte në ndikimin e pushtetit ekzekutiv dhe atij legjislativ. Parlamenti kishte të drejtën të shkarkonte anëtarët e gjykatës së lartë. Nga ana tjetër, Ministria e Drejtësisë, që për 15 vjet të periudhës komuniste nuk kishte ekzistuar, ishte e brisht dhe pa eksperiencë. Mungesa e një kushtetute dhe mos miratimi i saj përmes referendumit popullor të 4 nëntorit 1994 krijoi mundësi të mos respektimit të parimeve demokratike. Organizata të ndryshme të shoqërisë civile filluan të vepronin dhe të kishin teren për të qenë sa më aktive. Shoqëria shqiptare vuante nga padurimi dhe kompleksiteti. Ato prisnin ndryshime të mënjeheshme, të cilat duhet të bëheshin përmes një shkopi magjik dhe jo nga kontributi dhe puna e secilit qytetar. Liberalizimi i ekonomisë krijoi hapësirën e investimeve në Shqipëri nga kapitali i huaj që solli gjallërimin e tregut shqiptar. Nevojat ushqimore të mallrave të tjera të konsumit mbuloheshin kryesisht përmes importit. Prodhimi në vend ishte i ulët. Kjo çoi në rritjen e deficitit tregtar në vend. Për të përballuar këtë, qeveria siguroi një sër ndihmash nga vendet e Komunitetit Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe kredit të marra prej tyre. Një mbështetje e jashtëzakonshme familjeve shqiptare dhe ekonomisë ju vinte nga djemtë e tyre emigrantë shqiptar. Qeveria demokratike ndërmori një sër reformash për stabilizimin makroekonomik dhe ulje të inflacionit dhe deficitit buxhetor. U bën shkurtime në administratë, në ushtri, në ndërmarrje shtetërore. U vendos paga minimale. U hoqën subvencionet shtetërore për mallrat e konsumit. U rritën të ardhurat nga akcizat, nga taksat dhe sistemi i ri doganor. Këto reforma përmirësuan ndjeshëm deficitin buxhetor dhe si rrjedhim edhe inflacionin. Por qeveria hasi në vështirësi në kthimin e pronave të ish-pronarëve të dikurshëm. Ky problem mbeti i pazgjidhur përfundimisht, gjë që u bë pengesë për thithjen e investimeve të huaja. Shqipëria në anarki. Në situatën e tensionuar politike, në gjendjen e vështirë ekonomike, në kontradiktën e brendshme brenda vetë së njëjtës parti politike, më 26 maj 1996 u zhvilluan zgjedhjet parlamentare. Parregullësia në zhvillimin e zgjedhjeve, manipulimi i votave bëri që opozita të bojkotonte zgjedhjet që gjatë votimit të saj. Kjo i siguroi shumicën absolute Partisë Demokratike në parlament. Opozita dhe institucionet ndërkombëtare nuk i njohën zgjedhjet në disa zona. Opozita në këtë kohë realizoi një sër manifestimesh të cilat u shpëndan nga qeveria me forcën e policisë.
Të gjitha këto ngjarje tregoni se qeveria e dal nga zgjedhjet e majit, po e humbte legjitimitetin e saj. Qeveria e re, e drejtuar nga Aleksandër Meksi, nuk mbajti asnjë qëndrim ndaj këtyre ngjarjeve. Kriza politike u pasqyrua edhe në zhvillimin ekonomik. Ekonomia po shfaqte shenja të mëdha dobësie. Në fund të vitit 1996, firmat piramidale të përhapura në të gjithë vendin dhe të pakontrolluara shfaqën shenjat e para të falimentimit. Ato kishin grumbulluar në mënyrë të paligjshme kapitalin e shumicës së shqiptarëve dhe të emigrantëve. Qeveria ishte e papërgatitur për këtë situatë. Megjithse ajo premtoi zhdëmtimin e shtetasve të prekur nga firmat piramidale, protestat popullore u përshkallëzuan dhe degeneruan në dhunë. Këtë situatë e shfrytëzoi edhe opozita, e cila ju bashkua protestuesve. Kërkesa e saj për një qeveri të përkohshme u shtyp me dhunë nga qeveria. Grupet politike nuk gjetën gjuhën e përbashkët. Institucionet shtetërore ishin drejt falimentimit. Gjendja u rëndua kur më 2 mars 1997, presidenti Sali Berisha shpalli gjendjen e jashtëzakonshme. Pavarësisht kësaj situate, parlamenti e rizgjolli Sali Berishën president të Republikës. Kjo bëri që ai të humbte edhe mbështetjen ndërkombëtare. Revolta popullore u përshkallëzua dhe çoi në hapjen e depove të armëve të ushtrisë, komisariateve të policisë së shtetit. Vendi ishte në anarki. Në disa qytete, në vend të pushtetit qeveritar, vepronin organe jo legjitime, të quajtura komitetet e shpëtimit. Në vend bërrin delegacioni evropian i kryesuar në atë kohë nga kryeministri i Italisë Romano Prodi, i cili ndërmjetësoi marrëveshjen për formimin e qeverisë së stabilitetit me kryeministër Bashkim Fino. Qeveria mori masa për organizimin e zgjedhjeve parlamentare, vendosjen e rendit dhe stabilitetit. Zgjedhjet parlamentare u mbajtën më 29 qershor 1997. Në këto zgjedhje, fituese doli Partia Socialiste dhe kryetari i qeverisë u zgjodh Fatos Nano. Në këto zgjedhje, përmes referendumit u votua edhe për formën e qeverisjes, republikë parlamentare apo mbretëri kushtetuese. Referendumi shpalli fitues formën e regjimit republikë parlamentare dhe si president u zgjodh Recep Mejdani. Edhe kjo periudhë nuk shënoi ndonjë rritje në drejtim të përmirësimit të klimës politike. Një vit më pas, më 12 shtator 1998, përmes një atentati vritet deputeti Azem Hajdari, deputet i Partisë Demokratike. Për vrasjen e tij, Partia Demokratike bëri përgjegjëse pozitën dhe më 14 shtator, ditën e varrimit të Hajdarit, përfaqësues të opozitës sulmuan institucionet qeveritare. Opozita kërkonte largimin e qeverisë dhe krijimin e një qeverie të përkohshme. Në këto kushte, tensioni Fatos Nano jep dorëheqjet dhe në kryet e ekzekutivit emërohet Pandeli Majko. Detyrat më të ngushtë të tij ishin vendosja e pajtimit kombëtar, miratimi i kushtetutës dhe vendosja e rendit publik. Ngjarje e rëndësishme për historinë kushtetuese të vendit është në këtë periudhë miratimi i referendum i kushtetutës më 22 nëntor 1998. Kjo kushtetut kufizonte pushtetin e presidentit të Republikës dhe i jepte më shumë fuqi kryeministit. Problemi tjetër, dhe krejt i paparashikueshëm për qeverin Majko, ishte edhe zgjidhja e çështjes së Kosovës. Me fillimin e luftës në Kosovë, në pranverë të vitit 1999, në vendin tonë vërshuan mira kosovar të dëbuar nga vatrat e tyre. Problemi i Kosovës u zgjidh me sukses. Tensionet politike u ulën. Opozita rikthehet në parlament. Për arsye të mosmarrveshjeve brenda PS-s, Pandeli Majko jep dorëheqjen. Më 28 nëntor 1999, presidenti Mejdani emëron në kryet e qeverisë Ilir Metën, i cili në programin e tij synonte të forconte shtetin ligjor, të luftonte kontrabandën, korrupsionin, të bashkëpunonte me opozitën. Shqipëria në rrugën e vështirë të reformave. Gjatë kësaj periudhe,
pati një përmirësim të klimës politike në rend dhe në stabilitetin ekonomik të vendit. Megjithatë, tranzicioni akoma nuk kishte kaluar. Në zgjedhjet e qershorit 2001 fiton përsëri koalicioni i majt. Organizimi i zgjedhjeve shënoi një hap para në standardet në krahasim me të shkuarën. Megjithatë, opozita e djathtë përsëri nuk e njohu rezultatin e saj dhe filloi bojkotin e parlamentit. Në programin e saj, qeveria synonte reforma që të çonin Shqipërinë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, luftën kundër korrupsionit dhe zhvillimin e infrastrukturës rrugore. Konfliktet brenda vetë Partisë Socialiste shkaktuan ndryrimin e shpesht të drejtimit të qeverisë së majt, e cila ishte një alternim midis Pandeli Majkos, Ilir Metës dhe Fatos Namos. Gjatë kësaj periudhe, reputacioni i të majtës së ra për shkak të përfshirjes në afera korrupsioni dhe luftë brenda llojit në Partinë Socialiste. Si rjedhim i kësaj përçarjeje të brendshme nga Partia Socialiste, shkëputet një fraksion i të rinjve socialist që krijojnë Partinë Socialiste për Integrim, e njohur ndryshe si LSI-ja, me kryetar Ilir Metën. Gjatë kësaj periudhe, bashkëpunimi me forcave politike provoi një president konsensual, Alfred Mojsiu. Standardet e vendosura nga Bashkimi Evropian kërkonin më shumë vullnet dhe zbatim reformash në drejtim të luftës kundër korrupsionit, trafikut të organizuar, prostitucionit e të tjerë. Këto reforma ishin më shumë propagandë për të ardhur në pushtet se sa realizime konkrete. Këto fenomene filluan të kapnin sistemin politik duke krijuar mosbesim dhe paqëndrueshmëri politike dhe ekonomike. Investimet në sektorë të rëndësishëm të ekonomisë, si arsimi, shëndetësia, energjetika, infrastruktura, bujqësia, ishin minimale. Nga viti 2005-2013, Shqipëria qeveriset nga koalicioni djathtë i kryesuar nga Sali Berisha. Në reformat e kryera nga qeveria, ishin investimet në infrastrukturë, siç ishte, për shembull, ndërtimi i rrugës së Kombit. Në mars 2008, shpërthen fabrika e demontimit të municioneve në Gërdec, ku mbetën të vrarë rreth 26 persona. Në aspektin politik, tensionet midis palëve ishin prezente me akuzat të ndërsjellta ndaj njëra tjetrës, madje edhe të vetë kryeministit me presidentin dhe krye prokurorin. Në zgjedhjet e vitit 2013, koalicioni djathtë humb me një diferencë të thellë me koalicionin